Çfarë pretendoth me zgjedhjet e 8 majit? Çe prete? Asi gjo. Fare? Asi gjo, fare. Fare, fare. Fare. Shumë mirë. Shëndet. Mirupafshim. Janë shumë të poshtër të ligjë të qerohen të gjithë deputetet, qeveritarët, parlamentarët. Kjo është zgjedhje, s'ka zgjedhje tjetër. Gjigjen kështu urgjentisha, ka mundësi gjysat. Gjysat gjigjen. Qëtë të dy? Ma po kush të doja, po ti ky ky erë ky malogu ti ky. E din ata. E di Saliu, e di Edi. Unë s'di gjë. Unë dua të fitoj më i miri. Më i miri. Më i miri. Ose. Varfëria që ka ashtu është me zor tani largohet kjo. E dhuri vani kjo, do me kjo krizë. Presë demokraci, presë do ketë një prosperitet. O, ma, nami do bëhet, bre. Qa, feti. Gosh, buk me grosh, gosh me buk. Diçka aty. Aty është. Vajnë lakrat. Qa për ti të ndodhë në 8 maj? Me zgjedhjet të 8 maj? A? Qa për ti të... Pëse? Pëse? Me këtë kohë që ka ardhë, shumë keqë. Tho munë. A i tjetëri, më varë se si, tjetojnë edhe ma mire, ma mire. Okej? Okej. Oraj, give me five. Oraj, give me five. Tu, kumë si kjamo? Mua mi kjami Tori Rushitit. Exosh. Uno besnik. Ju besnik? Amlia. Amlia. Okej. Ciao. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Hajt, miru pafshim. Shëndet. Ciao, ciao. Ciao.